Çfarë orkestre. Përshëndetje të gjithë shikues të nderuar, po i afrohemi edhe festave të fund vitet, bashkë me Roberta Kjart, s'po di a jam Peaky Blinders, a jam Klan Kosova. Thomas Shelby, a që shikua po zemë me që. Robert Shelby. Shumë pa ta hinë tri pa tënve të këqyrë gjatë pandemis, edhe e ku mblej edhe atë orën, atë në qenë zera, kështu ma si ka pak që i kanë tlak që i nërë po të këne heshtë. E di që e ke këshyre dhe po dohë kështu. Po se mora atë orën se zgudzojmë pi helferit, stalojnë. Helfer, ju lutma me prodhu dhe asë ura për të në heshtë, që i kanë zera me ka pak. Mirëmbrëma Kosova, mirëmbrëma Diaspora, Klan Kosova, edhe këtë djelë me mu, edhe qërëve qëfar partnere të emisionit e kam. Partnere të krimeve. Të krimeve të qëfar moderatore. Faleminderit shumë. Qështë është kujdes për ty? Për mu është kujdes Ina Beauties, si zakonisht në çdo emision tjetër, dhe Wear by Nina për veshjen e sotme. Po për ty, Robert, kush është kujdes? Për mu është kujdes... Ata të serialet mos. Jo. Për mu është kujdes sot vetë Robi. Kistel? Nuk është që s'ka stel. Edhe pak këta të... Që pa të në amrim dhe? Pierre Cardin. Pierre! O, pa ty s'ko më le gjallë. Orkestra e një mirë? A e një lorë? Marroka, mashallah, s'ko ka ty. Mashallah. E Marrok, shpesh Marrok. Qëta, bishku të ma hekin ka rikë në ajdit krejt, do me thunë. Shumë ta pas kanë... Shumë ta pas kanë... A do me pidi shka ata mshele, ata zjeli? A për do në te me pidi shka? Ej, unë e kum qitë ma heret kër e rrë laktu me i pregadit pa këto. Po? Sponzora, shëqyrë që ju kemi, po sonë të kumë vendosë diqka tre, ma se jë morën me që të farë, që shë i thojnë beret ka, atë që ka i thojnë kësaj një farë? Beret, ndështë ta? Se di që shë i thojnë këtë vetë, këtë nëherë pleshtë, ama ata Peaky Blinder, që të mropa, e kanë pas një co plëmë, edhe me, pap, kur s'kanë pas orë me vete, ata veqë e këshin ka puqin e me to, pap, i sakatoj që një oqojshin krytë. Po në vështë. Që që i kujdesët. Unë nuk e kom për cilë serialin, veç ma ke të regu ty edhe... Shumë, mëse le, kur pa e këshyrë? Se për mdo këtë edhe një vjetë dojnë me në mshilë. Ma ziti tri. Jo, i shala. Arsi Kola, Avicena, Pasta Fasta, Uni Cosmetics, Solosi, Helferi. E kom nërmen... Veç të marrë dhe një... Sot mja obu një marketing pak ma ndryshe. Qa ke vendosët? Qa jemi këtu idea? Pre juve që po në ndishni, edhe të fonsave të me, nëse e boni nëjë fotografi me Arsi Kol, ose me Redrejn, ose me nëjë sen që kini blinë së los, ose nëjë orë të Helferit, ose me produktet Uni Cosmetics, ose me Pasta Fasta, kur shkonin një për lokalive, pipikave të Pasta Fastave, boni një selfie, edhe boni një tag mu, unë e ju bëj follow. Edhe ja bëj ripost. Qëto ku vendos me bo, masi edhe festat e fund vitet. Ti follow kurse që e ke pas probleme a bo njerëzve? Jo, se kom problemi bo follow dhe fond sa të vegjel ka ka 10-12 vjetë, të lutem Agi Robert, që atë e dhe ishin këma bëshin Agi Robert, po apet i bësha follow. Kështu që Arsi Kol, edhe në avicen nëse shkoni me bo nëjë test Covidit ose testa tjerë që i bon, që i kanë ata përmis disa
2000 disa analiza, mundi me bo një selfie aty dhe me ma dërgu mu, edhe unë jo boj ripost, edhe ju boj follow. Pra, Arsikola edhe Redreni po dijet, pa to kur nuk e nisi emisionin, pa monaj energji pozitive edhe, kështu, abidim, së edhe, qysh kështu onaj DJ PM-i, i kështu onë Bigi, Big Mama, shumë energji keni kështu të mira, dina, tha, po, tha, e paguim, tha, rrimën, tha, me regullat, në kështu atë në kështu sjesin bërgjës, diqka, me duk fani. Avicena, shkoni në arbitorin matë madhë Kosovë, që tash e keni gjithandej Kosovës, edhe bëni analizat generale për me po vetën ku jeni. Në Avicen, përveç qmimit të vëllit shumë, cilën kam jërë, do të me përcil, edhe analizat bon me pajisit ma moderne, ma treja, me saksin matë nalt, që ka dit në herë njeri me bu në e farë. Pajisje, Avicena i ka. Për pasta, fasta, qka me full? A na këni thonë, a na këni nësu? Pasta, fasta, me ti mush brit. Ti mush brit. Nuk ka bre e, nuk ka lëj, lëj, shije. Që sot am i kanë shkrujt, së se ka njeri shkrujnë, a bif, a shto, a shto, a me kotash edhe, për këta që sojnë mirë, që shkanë emrin? Vegetarian. Vegetarian, a? Nese, mos e lëni pa i provu, pasta, fasta, ju që si kini provu, a Uni Cosmetics mundet me full, veç kjo shoqe jam. E din këta, kom fullën e me ta disa herë, vitaminat i përdoren, bilim kanë të regu dhe mund kanë shkru shumë prej vajzave që kanë fillu me i përdor këto vitamina dhe ju kanë kry pun, kanë pas efekt mirë, kështu që s'kom që ka me full, provani e shikon i vetë. Bravo. A për solos? Rock your space. Rock your space. Qa ka me thonë tjetër? Dhe të me full me ta solosit, me napru një sigurin këtu, me najt ta notën, Se dikush për ta livrit që t'ullëse. Dikush për ma livrit ullëcen. Kështu që t'lut nga solës përveç ullëceve edhe një sigurim. Edhe një sigurim. So është ora, pjanisim, se Hellfairi është këtu. Hellfair, kush do me bu dhurat, dikën që e dënë edhe që i ka kushtet, mundet me bu një dhurat. Dhurat dikujna, dhurat vetit. Sokur, vlaut, vetit, mutrës, femrës, grus. Shvaler ka mësë ka pa një muha gjurë që Që shë ka një Instagramin këta? Hellfair underline style, lifestyle. Brave. Ta ke një më posë. Ofer edhe mi mi kalzu qëto sene. Kuha ma e mje që kjo është për më doket, me nëzis presin. Edhepse ja ka njësë mu hargju Barceletat, po falim derit kreta të me që po mi dërgojnë. Zotë i rujtë. Po e njonin bong me vjedh edhe tu dolë pi bongës, pja bë njonit në tukë që është. A më ki po? A i shtrit? Po, bam, pevron. Po, shkam pak marina, ti, a më ke po? A i në tukë shtu. Tha jo, në dhe jo, tha veç gruja em, tha t'ka po. Si mja vro gru. Qa të ka artuna? Qa të dhe pëtëm, mësë marë të bre. Ku që shënë të na i shtrit? Mësë mësë shkam e burin bong. Mësë shkam e burin bong, nuk vrojnë. Një kamion, a, që kjo është, kogja motë e poshtë, kogja i gotë. Një kamion gji, tu vëzit kamion, peshen i femën autostopat. I kështu që i dolin ato kështu, edhe pëmerë. Pe hy, po vëzisin, pjaniski mua betë kamion gji, a kadar, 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 tu folj, tu e të flirtovot me të, e deshi qikën. Jo, për që farë. Edhe, sa e deshi, pe qelë derën, minus 20, bura dengu, pja bënë, Tha, dildi jashtë, tha marru një dardalecë. Qëshmëra e normal, o, tha, dildi, tha, se t'loqë të, edhe pas shumë lutjeve kamion gjia, nuk je ki dorë, heq, ajo u dytëru me marru dardalecin dhe pas taj hyri brenda në kamion. Aj e marru një qaj të nëzit dhe ajo e mori vetën pas taj bën seks. Ja ka qitë një qaj, i ka thona e mirë, mere vetën, plak, i ka hy, bum, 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 edhe, tha, Kjo që i ka bërë kamion gjitha, pëse bre, pesta, së doshte, adin, me më qitë jashtë në marru dërdalecin, të onë ta këshadhonë, gjithë qysh. O, së jam thonë në e farë, asë që ta krypunën mirë, tha, po dërdalecin s'ki me harru, kur njetën tone. Bravo. O, jej, me e që më konek. O, dhe, i mirë në seks nuk jam, Edhe së më kishe mojt me në kërë, a qatë dardales minus 20, ti këpën kime arru në ere. Po shko njoni me nejtë të mishtë me gru edhe me fmi. Edhe kërë po vjen kua, për thëtë boba fmive, që shko thuj nonës,
mu qu. Edhe pithot djali, po thot baba mu qu. Ani djali e më thuj babës kur dushën e gathjen. Po më pse për ke shkëm të anë i bëj, i ka thonë mu qu, me shku për, të shpija. Me Gjakovarë sonë të nuk kam asë një Barcelet, se i kam mësafir nga Gjakova. Dylla Shkamona, kështu që nuk du mingus. Shkën Drenicokin më tel me femën. O, që të brejmë, pasha, zotin, në të disko presë një ditë me shku për një me, kom ja buqë, shtu. Motela, këtë Kosova, është me motela, me pushime, me garajra. Qilët garajra, futët keri. Shidem për mash, kësa. Edhe Drenicoki, një golf dësh, dizela si që dridhën e kipo, edhe e kërë del pikirit, halot dridhën. Edhe si golfit tas, këtë në eshin Sarajevë që e më prodhu. Menë zia kanë gjithë, duhe sa të një famën. E ka njëftu, a janë i këne, o, vlo, po s'po kam pare, ku me qunë, shpes, 7 antarë. Thot që e bëvlonë, motela rrugës, Prishtinë, Ferizaj, full e ki. Edhe ka fush Kosova, dhe gjithë ka, pi bujmë pak reklamë. Thot, qysht, thot, vetë ero e ki pëshim, a i dveta, pëshim a fjetje. Fjetje të s'ki nevoj, se të veç hen krym punë dhe del. Edhe këllu është ka me golf, vrap, pesit, gjomin a i, mirë dita, mirë dita. Pa, pëshim a fjetje. Me qikot, kismet! S'keshe. E, du me ndruva loj një moderatore që kesh me fore, jo, lone këtu. Jas. Unë kalë dzej, këmë më s'kesh. Edhe një këmë posë. Po vjen, lësh kanë shpi, edhe për thot vjehrës. Vjehrë tha, që që të ma i kofe? Që mërë bërë në vetë? Që mërë që të ma i kofe si t'i japë 30 euro? Që t'ja që t'ja kofen? Vap! So ullët, vjehrëa e vjetër e ngrotha. Vjehrë tha, po që është ma botha i pite? Që? Që e tra numër e të kështu? Pëlloj 50 euro t'i dho. Qote nga ta, vabë, opja bëm pitën, që? Sa e ham pitën, ajo ullët, thë djerë, qëta është dhe i kafe me maqitën, kishe knaqë. Qa ki mërte e normal mërë, për të grunë tonë e kërë djena e ti bënë, të ti dho dhe dhe tero për një kafe. Qa të ka shliru mërë e dora? Qetë ma ti mu? Trake dhe dhe tero. Tëp, tu ja bu kafen e për thirë gruja këto në telefon. Ej, aja dhe mëj, nonës penzionin, që t'u jallonjë. Me pension pësaj të buaj gori. Që t'u jallonjë. Shku në vicat. Që kema e forta. Javën e kalume e këna posë Qak Nurisin e Kosovës. Halil Budakovën, sëtë është tema e parë me Qak Nurisin. Qërë bre. Qak Nurisi me një kontest, kështu adin, breathing contest. Me një konkurs të frimarjes. Konkurs, po, për frimarje, sa më nëshme nejtë ma shumë nër uj, tha, ushty me një peshk. Shumë, kohë që lujnë me që Qak Nurisin, bashkëra posë qef njerë, me nejtë me ta. Ku i është shpirt, pe para më nëjtë që ashtu ja ka bu në telefon, këm të i qufë drafi. Qebre që tu jena mledh me të punës të hongër dorë, kjena hajtë zemë në nimi ma vonë, ajo e ka që fotën, po se ka ditë, se ka morë menja që në kapak. Që përshijet. Ta saj që është që zhjitoj si i një klovat. Po shijet së laka e të e bo fotën. Qe zemër me të punës, vëllat të hongër që tu e të pi, hajtë një ma vonë. Gjëna. Gjëna. Gjëna ke femna, që së pëdin me rajtë, saj papak i papak. E, rëqke këlloqka, tema nëmër 3 është që kjo, e doshur, vere rifin e sigurimit, lëqk. Ja ka qitë një kënëpë në kombi aty. Edhe kë një shlajfë edhe minjen me koqipë. Shumë bre, a këni marri në oti grave, për pra në nudë, për e. Kure në këto, se gratë dhëtë mi doshtë. Shkojmë me tjetërën. Pull. Kretë buta. I pastrojnë vesht me, që shithu e me këtu me bibove i theshin për porën, a dirin këto... Asit vesht me këtë, na të voqë, që asit... Po, shqiptari me gjesht, me krobëz, me qelës, ose me shasigen. Dishka, qa të qëllën qëllën? Qa të qëllën më mua? A dirin që është edhe një Barcelet, shkon në lujë që ka me televizor. Ka,
s'po punon, mjeshtrit. Edhe mjeshtri, mirë më rëthët, pse, qa bu, ty be që shumë konë me një krapës të e glirë veshën, dhe shka veç kërë ju ka nërë tha zoni. I ka që shino në ka shputin poni me. Ka përnu që televizor ju ka vrish. Hajtë edhe tjetra një, për ndo këtë është, po, ashiqare bira përmbon hormone femërore. Masit pjovësh, zdin mikrokerit, nuk nëllet goja e asë nuk mund është më pëshur në kom. Ka qishin? Erë edhe momenti, më i miri. Më i miri, me vazhdu me musafirë të sotëm që i kemi për gjithë. Dy vlezër, dy lëshkamona nga Gjakova, vlezit Valon. Edhe Vigan. Shehu! Djem, që shpjido këtë orkestra? Film. Film, ha? Perfect. Horror, horror. Shumë movie-en, kështë film. Nice, nice. Ajmërës, alo. Djem, mirë se erdhët. Mirë se gjithë. Mirë se keni pranu me orë. Falem dhejtë për ftesën shumë. Ju e meritoni, një artista, sportista, djem të mirë. Baptista. Ketë. Analista. Baptista. Centista. Vikam, ku e mujnun? Vikam, ku e mujnun? Vikam, ku e mujnun? Mirë, bre, mirë, qështu. Rëhatë edhe une, të quronë, alo. Të quronë, po. Të quronë. Të karonë më lodhë, shumë shtirë më pregadit, kena me bu më abet. Po, pa tjetër. Eri unë, a i përshëndjetë, vishë pak të këthej këtë salonë. Këtë në ere për dërësha, me nëzhe dorën, ta shpinëzhe pak komë, se edhe rëmë, ma për tjetë. Mirë se keni ardhë, Vigan edhe Valon, faleminderit që keni pranu. Edhe Robertit ju ka bu shumë qefi, se ju donë shumë si jo, edhe Gjakovë, ja u donë shumë. Sajë, këmë bu Robertit, kur do më më thirë, që e merë rrada. Ej, myjtë e Gjakovartë, së të mos këta jashtë, të dinë diaspora, kërë mëra me shku në cu e di e në Zvicra, në këne, shakimë me Gjakovartë, të dinë, jo, si janë Gjakovartë, si Gjakovartë sprekën, se ju veti kini qitë që të fore. E veti qitëni edhe në knash një neve, mani këtu, me që asi fore, po, ata e ajen deqonit, ajen dikant të rritë. Nuk kanë qësh me të afru, me hinë më abet. Si qësh me po më abet, ane, po, bravo. Ta gjenë e shkas ta gjenë, që e di. Ma gjetët, qëta shmu si poli, heq. Ty arë si tu. Pisë të kini orë, kena me bu më abet, kemi në aknu, diqka. Të ndreqë qëtë mikrofon. Po, bre. Qëtë mu një këshyrive. E detajesti kësot. A, detajesti. Kom, bre. Se mu sëm njën ka njëherë. Duhet të mija cita të mija spikëshyri. A e për cilë një emisioni, kështë a ju ka rëndë një harë me për cilë? Po, po, une për cilë i bajak i shpesh. Ma shumë e për cilë në YouTube, me thonë drejten, se në televizion pak problem mi zonë. Po, e për cilë, jem dhe një dhe më dhe në kështë ka bëhet të. E dhe une një e që ashtu, zakonisht në YouTube e ma shumë. Po, është ka kohës. Po, edhe në YouTube s'ka cenzur, ju jeni djem të ri, po dhe, se pak për moshën e... E adhen për pleqe. Moshat mërë e ki? Jo. Po ketë moshat, po, ketë moshat, po. Ashtë ku shprejket, ku shprejket, është të rësan? Sa një që më përgjaj ma shumë të rështë që thatë po e këshyrim, se ka shumë prej atë në që për shambull i kompyt, a e ke po, se a e këshyrim. Së më karo i zonë, ja, se di, nuk e di, a që shumë anë. A thajnë VIP, në asina VIP. Bash. Valon, që shke eksperienca jote në këtë... Big Brother, a? Po, Big Brother. Mirë shumë. Ti që kime vetë për qëta. Po në për cilë. Më ka bo për shpejt, dhe më thonë, më kanë thirë dilën për të martën me hi. Okej. Unë një më konë për mes me hi, po Vigani ka insistu shumë. Se kjo Vigani u hunë vetë në Big Brother ma erët, hinë e hinë. Për një me? Qatë ditë ka posë më shtru kome. E shtyva. Ma jam bitë shtyne. Po, se dush më konë pak edhe tip ma oratore, pak i butë si tip. Se aty kini po dhe veç që ndodhi në debate, dhe nëmonë mas më përlamë dhe i kanë nuk qyrë të emisioni. A është presjoni, a është zakonisht i madhë? Ashtë, valaj, ashtë se është vetë show i tila, dhe pse ku mënu që nuk kom mëhon Big Brother, me që kanë bo Big Brother VIP, ku mënu që nuk kom mëhon si Big Brother të kalum, që i kanë marë njerës të thjesht, njerës që i konë pa background artistik, po prap njësoj keqështut, edhe unë me të ndrejtën pilova dhe pak më mërzit, që ditën e 4, ditën e 5. Po dhe izolun, lom, rena më problemi. Nga si në mësu, po, si në mësu, më konë të izolun, aty si, më thonë, si një farë mënyrë është burg modern.
Pasha. Burg luksoz. Burg me femna valla. Kam bumën e dënim që më shti mund jashtë burgin. Jo, Pasha zotin. Mund jam Robert. Mund kanë boftes, edhe është një organizim shumë i mirë edhe po ka shikueshmëri shumë. Po. Po unë e mas pari ju këmë thonë që qikën së me melon ma shumë se dy avë, kur së më kara me melon, në Amerikë kur shkoj edhe kur të këthena, edhe ka me misionin. Po dhe je engazhu shumë. Po jo, mere orkestrën atje, gjdo jo, me qatë kush do që ti në Big Brother, qatë e mere në interviste, u pështjel ke puna, se shumë idejat mira, e në kona to dhe ofertat mira. Qërë vitin qëtër bërë në këto burë? Eh, gjitë në emrës qëtër. Edhe ti zgjell artista. Robi me motra, dhe kështë Big Brother, Robi me motra. Po, mishë anë një eksperiencë e ti a e i martum. Ja, ja. Si e i martum. Beqar, jam. Beqar, je kështu që... O, ne, hina... Rasha më supo. Qa, kështu që atim, po. Dhe më allon ke eksperiencë e re, ndryshë e në krasim që shem su, sa une 12 vjetë komponu në Shqipni gjdo javë, komponu komponu dhe në Top Channel 3 vjetë, në djelë me Gjemi Sheun edhe në Top Show. Po, me lova që është Po ishë ndryshë, burë, se ndryshë ishë më kohë 24 orë në kamera. Qashtu, po ju se shini ato kamera, nuk ishe, po. Jo, jenë kamera. A jënë do që ishin, po që jënë të po. Po atërën për me të rajtë, kështë hajtë sa është e këthyna në nej, po jënë domra pa gjumë. Qashtu. Po du më të thonë që edhe në gjumë du shumë e fletë bukër. Ha, e di. Po ja dy ditë zgatë, se mas lej harran. Asha zotin, edhe mës të shkon emisioni, edhe mës të kësha pos qikën. Pra, nështë, s'kisha pranu me shku, përshka kërhomave dhe sa përda shka në aty, s'kërmët veta me fletë me në dhombe. Aty s'fletë, aty s'të besoj që fletë. Aty këtu dikush mazdite që dzirën që shumë fletë. Mazdite të nërë fleshë. Mazdite, po, se natën aty rrjetë, ta natën të folë. Kush lënë maherët, vinë, datë, bojnë lojnë, ama ta prishë qumin. Edhe, pa shazoti, ko gja problem, 100 ditë pas seksu nëse di që si kërtoj. Alloj, e shenë zi, ha? Kur të të në hondë, kur të shenë sperën për hondë që që që. Kërë të më zguzu sytë, mja po sytë që të qakëmbim, ka hinë e kime, e? Djemë, dhe ishtë anë ju pyta, keni ma shumë fan bazë në Kosovë apo në Shqipëri, ku të gjonë ma shumë kanë këte juve? Unë me të thonë drejtë, jo nështë apo në Shqipëni ma shumë, vetë fakti që karjerë në këmë një sa tjesë në 2006, jenim konë në pjesëmarsë në Star Akademi, konë një show për zbulimin e talenteve të rrisi dhe vojsi, aty për ta marrë vendin e parë, mas nej direktën për në boftes me marrë pjesën Top Fest 4, në 2007, edhe mas nej vazhdimish këmë najtë këtë kohën anej, këmë jetu anej, këmë punu që do javë, këmë punu më artisat matë më dhajtë, dëmë dhëmë Tonis Pjarella Gashë, Sërit Bejlerin, Juliana Pashën, Enedën, dëmë dhëmë dhe jetë këmë punu që do të prajmë të shtunë në lokalet matë mirët që jenë për muziken live edhe orkestrë matë mirën në kornë dhe dëmë dhe jetë orkestrë që performë. Ma shpesh jem taku me të në Tiranë, se në Prishtinë e në Gjakova, dhe në kush kërëk? Janë Gjakova që të 3 vjetë të fundit jem këthy puna dhe lokalet që kena qelë, jo studio në nëllë. Po, e keni etnon, po, etnon shumë lokali mi në Gjakova edhe suksesi ju pritë dhe mora edhe qëtash mas masave nëse po të botë në i sen. Pa, i në kanë ljotë pa kujnë ato është ty se thonë me gjëpë. Po. Po, të qyrë që shështë puna edhe që shështë krasim me gjendja që shështë në përgjësi në Kosovë nuk është keqë. A di qka mu më dhimën, a di në Zvitra e këto qëto shtetet e kilata se Kosovë, a ka 20 mjera e jepë kete. Dhe jo, 20 mjera njofë e jepë Vegana, e interesu me të bu pytje për ma shumë për muzika, për fitness. Dhe për fitness, unë e ma... Po dika e të jamajt, ma shumë për... Unë e më një vërzal, ndash fitness, ndash modelizem, ndash muzik, kret. Që bash, ndash da e bi nesër kjerim pak ma pëllirotu. O, një bërë nesër. Ko dhe më shru laminat. O, më ploqa është. Ploqa, laminat, që ka të... Vigoni, ka knua dhe... Muzikin ma shumë e ka hobi. Hobi, po. Ma shumë e kam hobi, në dhe pse këmë përfundu shkollën e muzikës për klarinet 5 vjetë, që mi kalzune i kuj thot kati me klarinet kërka hitë. Edhone këmë posë klarinetin instrument 2 në shkollët mesme. Po. Edhen, bashkë të shamë e ditë që shështë me shtiti shka në goja, edhen se... Edhen me fryka pak! Ka pështë të nëna i pasta fasta që atë lena të mëllim. Po, me bodybuilding. Me bodybuilding, po që tashkot. A ke fitu ndër i vend? Êshtë, mujnë e kalunë, është hera 3 që kom fitu qmimin e parë në Shqipni, qmimin barë kumëtar, pra për Kosovë, Shqipni, Macedoni, ka posë konkurent atje, në kategorin men klasik, është hera 3 që shpallë nga kampion. Për ndryshë, ma në fund, Roberti e dim pak që farë mundi duhet, se duhet shumë dieta, ushtrime,
kardio, është një intensitivitet shumë i madhë, e në ushtrime, kështu që në fund më shpërbly, edhe jem shumë i lumëtën, se ku të shpërblet mundi në fund, normal që ashtu. Je happy. Shpërblet shumë që me të na dhjetë që është si sport, nuk o që ka... Po, përfitime që ashtu. Ku plastike, sa të qëtë. Që të pregaditi që ka bu, kjo të kishë pregadit në Amerika, ne farë Mr. Olympia të qimohën atje, kë valoni se kishë lanë me kënu, mo. Po. Dhe mërë se di mjerë për mjapin... Shëp lotë, të jam shështë. Që, osli. A ushtrojnë edhe të valon? Po, po, edhe unë ushtroj, po jo në kategorinë e këti. Kë ushtrojnë me kënu? Po, jo, këmë ushtroj, do më thonë, ma shumë bëj kickbox. Okej. Jem kone ko që këmë përdorë edhe si të sustëron e steroide shumë. Ma më mësë falë se s'kesh kuptojnë njërës. Kjo, kësë gjemë. Healthy, healthy. Edhe e kone ke posë një trup. Që atërë po, po nuk t'ka hi edhe në skin. Ja, për nuk e më shkeke edhe mija dhe së dikja e më si grima këngëtara. Ja, nishim e këtu ma eger, këne ka marron pa. Ka shtë nuk posë në? Ma eger, këne. Në kone 94 kg. Ne e në porë, në Gjilan, të këta Gjilan gjitë me besimi edhe arsimi vlezret, në lokalin Stop. Në është ta këni kënu në stop, aty të e lurit e këta po. Kara më shku. Edhe dy sigurima onash, një farë gjela, jam onë vetit i zhvillum, që është edhe një tjetër anë e këni, unë 94 kg, që që ka qafën. Edhe në këqyrë ka imune, këqyrë shatë të shemja po, apo del me kënu, lovin. Po, del me tri, po është apë ndronë. Nuk është për skenë. Nuk shkon, nuk shkon. Normal, që është të orë. Cili t'ja këni mësu me këndu muzikën popullore? Vigonit të duke të pak a me të njëne. Me të njëne. Dzenë unë një pak. A të njëne pak. Cili dzenë të është. Jo, se përdojnë në shtë, në është atë përshkak dzenë, të dinë që e kena në shka manë. Jo, ma dzenë është, une përshëndesh Frigjej Rastin edhe se kombë dhe duhet me to dhe me dzenë, a bjesh shumë shpesh me kënu në darës ma bashkë. Ari, kime na kënu një kongë dzenit, prosënë të. Jo, që ashtu është? Êshtë një pa kompleks, e dzeni është një nda artistat që mund pëlqen shumë përveç muzikës edhe zonit që ka edhe si njërin pëlqen shumë. Êshtë shumë i thjesht edhe artisti madhë, dyjat bashkë. Një ku mbo ftes, kom posë qef në emisionin e parë me posë, se kure kemi gjithë emrin e emisionit, kërë më kanë gjithë ta shokët e me, partnerat e mi që jemë bashkë me ta në emision, agjensioni BASE, Këm ka thonë Robi plakët kërdo në vetë. Aji, mi njerëm ka shku menja, qysh këna me bua dhe intron ma ne, adin atë Robi plakët. Kështu që të isha dzenin, se... A ta dzenja sërda? Kjo, para një vetë e gjyse, u konë edhe keq me shëndet. Po, po, qashtë. Me virusi, po që e ka mënu, edhe me telat zonit, me kordit zonit që të në Shqipni. Kështu që, shpresë që ta shka bu ma mirë dhe kome në ardhë, po. E përshëndesim edhe nga Bacin Zen. Po më vjen interesant që shumica prej artistave ose prej qka përshrojmë skejnë kove të fundit, jenë krejt gati prej Gjakovës, se qka po keni ju të ma talenta ma. Si kinezin e nga gjithë. Po arrinë të qka dhe begi shumë. Edhe unë jënë gjithë Gjakovari. Të mënut ashtë të qka. Gjithmon ka pas artista, sportista, humorista, sens të humorit, edhe jënë vetëmi që sprejken. Kështu me zveti prejken, ku hinë të është më dobe. Edhe janë shumë, shumë pak. Vigoni, Valoni kome në aknu, Vigoni që me bëdhe? Unë bëbëj shlek. Masi Valonin kemi beshtime në këndu, Vigoni beshtime në këcy, por nëse masi këta jënë pak komplikse, të shtime një lojt dirty dance, a ku të me ikë ma i të në kalëzë në pak, atë tërëpë që pëllim dërë. Unë në bëbëj shlekave të më bërë se me ikë. Po qka dushte, ke fitu gara, ajde po dojmë po. Grupi këtina është shumë. Ajde bendi një lojt muzike. Ora, ora, ora. Të nëzemë pak. Të nëzemë pak. Kjo është fit, nuk është kja si... Bodybuilding, po të disa... Fjecat mësht, dimnit, dë sigurima, në për diskoteka, dojnë mjë të shkyjetë, në Sombor, ka ketë. Aj, në plajsh nuk shkon verës, aj kompleksot, ku ta shë një beach body, adin. Ama kështu, me gjampera, me ato jelekat e tënve, aj bu, qështu që? 7 vjetë a re, në therën, që atit disa të bërin kë, 8 marsi, a, me 28 në të orin re. Qari... Na vegan, që ka për në thunë? A, po mërë dhe qanë, ti mërë dhe sekë. Po mërë e bërë një për tani. Filoj me s'klega, vazhdo me valzëm, pëse jo. Valojnë dhe të sopa me i bo që është sku, që është... A, vjën dhe dhezër, dhezër, dhezër. Këtë nërë, para se të e prit në i shoqë që me tonë banesë, në dhe në qenë, hina në hymje, vë,
Hajde. Lese e hekma ne këtë këmishën. Masane, pak. Ai vje marrë, e vështë, o bomër me stanë. Ko që e ka rohë mu të e shkone fundit, të me nëzohë mërë në fond. A keni fake accounts, kështu Instagram ose Snap? A ju ka rohë në erë me shkru me gus në e qik me kështu me fake? Ja. Direkt i shkru pitonit. Direkt. Dhe në Instagram? Ja. Me fake a jo, a kështu direkt i shkru. Instagram i da bojnë, jo, unë me thonë drejtën me qëllë Instagramin, vonë e kumë qëllë. Nuk jem shumë i rrjetet sociale, me shkrim nuk është që birë në shumë, kom qef direkt shumë. Nuk me qenë shkoj, qa bonit që ka mirë, o lodha e mirë. Qysh pja boj, më në... Kujna i e? Po, ku ki doj. Qysh a shik doj, as pas me, esmë. I lakë i koka, esmë. Kë shumë mirë për thot, veç problemi ju vështë që ma shkujt nuk e logikojnë shumë që kur t'na shkru, kur t'i shkru në femnave ose në i pak ma vip që është, do me thonë grup chat, femnava të bëhet nami. Edhe nuk kam shumë oratori me shkrim, edhe dyqysh e kam ma komplekse, nuk di mu shprej si kur live, abdi? Qashtu. Nga shta që foli me gjeste e me kësi, e mdo që jazi ma ka lej live. Qashtu, që ta hanë ma letë. Në që fishku shkabone e mirë, shfar, ku ki krysh kolle, kësi të rima. Shfar sytë bukur pas ke kur pa e pato, aje me syza. Bash. A keni nëjë bashkëpunim ju nëjë duet, si dy lozën kështu? Ja. A keni... Njerë keni aknu në top show bashkë, po kështë një kongë të hujën. Kongë, aha, okej. Kështu projekt... Jo, pas e mnu dhe kjetë e sojërejt e shikoj e shqehu, s'ka me shqipën tërë dhe qëta keni aknu, jasë në gara. Doj më bo Endri dhe Stefi, jo, po, valjon e dhe vingar. Shpejti. Po ju pas na po të ajo shihu e konë njerë. Po, po, i lakë është në kathirë. I lakë i Shqipni. Unë, po, ku kënë cëdhën e emision, thash në Suarek. Unë e Suarek, adin që i ka, po, dhe në Suarek. Që shpën shë tiranë Suarek, thash unë Suarek, ku e më në emisioni. Me Patrisin jëmë kone dhe une, ju dhëtë i në kone, ku po, ti ke ku diçka, po. Gjene ma, po, pas këtë vlavin mërë. Cili i gjeni ndimu ma shumë për juve dëve momit? Se ju motra kini? Ja, vështë nga dyna, ja, shkreta ka tre mashi edhe baba, hek shumë, ja. Na katër. Kukukuk. Baba edhe tre, djemë. O. E, qashtu zhvishë, cili i kini një mu ma shumë? Spedhimër, dëtë ka pak. Valoni ma shumë nështa. Unë ma shumë nështa, si vigani jeton, vetëm unë rrimë me print, kom qef, do më thonë me najtë me print. Valoni gjendë që atë në shpi, që? Nesë masin edhe ku të martonë, e kësi kom qef me print me jetu. Po, normal. Po, dyje, një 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 një. Kështash rritë vetëm shpi. Jo, që s'kam qef, po mu kanë lidhë punë, që ashtu. Jo, me të vetëm. Ja, po, po, jim kom vetëm. Jo, se jim kom, po jim kom vetëm, dash. E, po, okej. Qëllini ma i madhë, qëllini ma i vërë? Une, 20 mujë kina nërmjetë. Ti ma i madhë? 20 mujë, ja. Po, e thë nënë që nëthë nishë. Me gjatësi dhe me pesh, ajo është? Po, po. Baci o kë? Une e kullë. A po vazhdoj me qatë u punë pa, se... Me qatë u punë pa... Mësë një të nësikletë për këta. Do më përshakim o një nësikletë me standinë. Në të kënën valuni kongën, pak muzikë, edhe në manina... Mas nene, po ta më në dzenë, unë. Po, dzenë, vigoni, po. Qëllën kongë dzenit në kështë e kënu? Baj, në Qobanesh, në shta? Qobanesh, në rujshim... Aaa, a dhe për cilë bendi këto... E shkrinë. Edhe me këtë kongë... Gjënashtë se këna babukën, që shikë i shrokë, sa i këti zjanë. Përveç dzenit edhe këtë qobante që baneshët i... Po... Përshëndesin. I përshëndesin. Se ka metë në një se vëllojnë, këtë jënë në Prishtinë. Se ka metë në qobane që baneshët. Êshtë ku mu bo namër, sa a disa fitim përës, ashtë... Shë s'ka fitim përës, ashtë ka fitim qytetit me shku atje me bo... Asha zotën, kush ja div leren, është një ndër bizniset e parët njerëzimit. Po, e vërtet është, po... Sa du nëmë sërëzisht? Na ingusim drenicakt, adin që jonor kone e fundit ketë në Prishtin, që e shkejlaj në drenic njonin, adin bam, im shën me kërë, adin e nëzirë, në gjome kytja përnë, falë, losën, adin nuk të poshë, o, s'ki fajë, la, tha se ma shën përin Prishtin. O, ka pështua, ideali nese, një kom pak. Okej, shkuj me kongën, mikrofonin e kia atje, dhe më ndi... Veganin... Unë për dzenë. Veganin për dzenë. Ja ekim që fa këmishe. Qobanesh i rujshim dhe në testani,
Desh i zoti me ty në tam zani Ti me thebe të hunë në këtë djele të Pashta kalem natën vesi sho Tu betova vetën me malkova Ishe bukur me të prej zguzova Si ku ta dën me loton kur fiton komon Vemoj ti me erë në kraron Ka falë zoti bukuroshe Ta dha trupin dhe aromën Ti mos më fajso se sri në ven Se ti mëj mua prove me Ta shpo spyt se kuj ka me Se kur të vin mend Me ikin dhe Qoba nesh Ta falë zoti bukuroshe Ta dha trupin dhe aromën Ti mos më fajso se sri në ven Se ti mëj mua prove me Ta shpo spyt se kuj ka me Se kur të vin mend Me ikin dhe Qobanesh Qobanesh i rujshim dhe në festani Desh i zoti me ty në Tanzani Ti me thebe të hunë në këtë djele të Pash ta kalëm natën vesi shonë Tu betova vetën në malkova Ishe bukur me të prej zguzova Si kur ta dën me loton kur fiton komon Dhe mëj ti me erdhe në kranon Ka falë zoti bukuroshe Ta dha frymen dhe aromen Ti mos të fajsof Më sri në ven Se ti mëj mua prove me Ta shmo spyt se kuj ka men Se kur të vin men Më ikin dhe Qobanesh Ka falë zoti bukuroshe Ta dha trupin dhe aromen Ti mos të fajsof Se sri në ven Se ti mëj mua prove me Ta shpo spyt se kuj ka men Se kur të në vin men Me i killen Qobanesh Ka falë zoti bukuroshe Ta dha trupin dhe aromën Ti mos të fajso se sri në ven Dhe ti mëj mua prove me Ta shpo frisë se kuj ka me Se kur të vin men Me ikin dhe Qoba ne Vigan, valoni knejt që tri herin atë thonë, që tri herin atë thonë, me hekshit këmish, jetë deshë, a ka pas publik, kështu, audiencë? Shumë, a? Ta dalin që është ndëton nga të moshë, kujve si aunin. Së ki që me bo dhe lyrë, lynë. Qoja, dilë, qoja, dilë, dilë, spido, ja. Dilë, spido, dilë, spido, të në hekshit. O, zëtë. Që u këtë si. Hajde, prindi një për cilje. Thank you.
Veshu se pëftovesh. Veshu me se pëftovesh, po. Se po untosh. Për maj, e bëjsh për maj, shto. Lebe veç në majicre, as kemi ku mja qitë mikrofonin. Qysh dhe valen, veshë se poftofë, sa? Vlaj mam, tu kujdes. Ja, baj derti më bursa, dhe ishë për maj, shta. Sa, trebën edhe njëre, që ka ndodhë? Jo, për thëmë, që kem të bu mua betë që ta shpuna, koma marrë që këshë mërinë shumë që deshë, për thëmë, unë e Big Brother, u lasha colak, normal që shlohat njeri. Tanë më abëshin, që më përpëllohat colak, të shpullavla, si ata u lashin, tanë me brek. Kush më lashin ata djemë që në të apimi, kje këta me brek, ha? Brek më lashin, bo. Unë u shtrej shalu, djerësit që në mërë, thështë, më doko që më zhluj dhe i hevla. Po, dhe? Që u lashin normal colak. Qysh kur jelo, në tësh, jelo. Colak, colak. Me kamera. Kamera, si për në Ato ku ka lesh i kështu të abdi, u valoni të lo, të po lo, vla. E, koncentrëve që 5 minuta më karasa funi. Ama të jo bu femna, me. Që që të sapun që ti. Pikan, bravo. Bravo se të kështu. Ka kanë ma pa komplikse se që me nduva. Jo, më nëjë, edhe pak pritë se qelim, sa të mashtu. Mirë është. Sa të kërë gjirimi, kime pa që këna me puna. Parking. Digan halal të kovë, zemra e me, e di së afshtirë është, edhe më sprejt lo, asë një mision, asë kukun, asë kushtë të dikush, heke ma icën, deshë ma icën. Në një ma keshë punar jone, së ta shabë dusë. Jo, heqë më stanin, zemra e me, se... Jo, që e brezovit. Me posë trupin të nërën e cëla kisha nejtë. Me brezovit. 28 janorë, për ditë lindje, qështu me cigare, cëla kë brezovit. Qa kim rast për nërta, ja, la temperaturë kam diqka. Shumë se vë budon. Sa e pregatit, sa muj? 6 muj po. Shpirtit djeg? 6 muj, sidomos muj në fundi 3 herën dit. Kardio 5, me nxes, 2 orë, mes dit po zing, edhe në mrame me pesha. Pra një muj dit intenziv 3 herën dit. Pjo aftë e fundi sërjet me ta? Sërjet, pra... Pi uj, mes me hongë. Tënë këtë gjatësi, tënë këtë komë, tënë këtë dorat. E sa problemu me mu zhvillu gjatit? E gjithë lope një aftë e hanë. Vesh esh në lekin, esh në aftë. Edhe, bam. A për shkërni të ej... A të dhejë mishtore a jo? O, Cana. Cana, jo, zë. Përshë të desim, Cana. Cana, në kena tonin, edhe joti është. Shumë, njëra në kemë edhe kur kesh në radio të... Të... Lali. Të Lali, me Lali, në zbo, Lali, aty kërë shkom. Edhe, tash në të folë, është ajë gjami, regjia nena, aty ajë të folë, me Lali, në dishka të folë, veç ishërë, me 12 kila së gjokë, edhe, dimek. Mi t'i dhonë këto, ja përshë alën, ka më e lomës, të këtë të tërë, edhe vigoni ju konë. Po, plashkin konë me të anën. Valjone, jam të të pritë me nëjë projektëri muzikorë. A ki ndërmend me lanë sundë një? Po, unë e kom bëdhe i studio, po me thënë drejten pisa të uhnu live shumë, e kom lëmë pak anësh prodhimin e muzikve kongëve të mi, ama shumë kom marrë pjesë veç në festivale, për ndryshë i kom 3000 me këngë magjike dhe 5 i kom top fest, edhe kështu videoklipe në kohë që kom shumë. Po, besej tash kjo futja në Big Brother edhe mediat, pak se unë nuk kem shumë i medjave, ma shumë i më konë background, zë me honë. Du mja kushtu pak ma shumë, se e kom pa që duhet. Duhet, të njësë edhe pi fakti që gjitho artist të bojë gjithë kushin për bo kongë, e kësi du të me dalë pak, mu ljargu pak me nëjë që antivlerat, se vetë fakti në artista që kënojmë live, si kur në ka penalizu pak shkja, të kënu vetëm live, hajtë se i në arhat me zbo kongë, me zbo klipe. Me zbo kongë, bashkë ashtu. Tjerë që s'kënojnë live, për bojnë kongë, videoklipe, për investojnë. Edhe po ecim për pare, për investojnë që ashtu, bashkë ashtu është. E ke pas një kongë për një fest, a për pavarësia? A për yjet e Gjakovës, po, Ilir Shaqirit, remake. Remake. Unë ka përqysë edhe një videoklip një ke bëj jashtë, një shkatë një artikon, kësha mirë. Po, që ashtu i këtë brigadën që në 37 edhe djemë të asfaltit, cilë të i përshëndes që kanë ardhë, edhe jenë djemë që jenë shku përmidhon njetën, po deshti zoti që kanë pështu, po një pjesë e shokve të në nërmali në radhë krejt ata 5 marsit në Big Brother, që ta merë menja ty për që të djovë, sa kënajta, sa kënajta ty, kush e meritona, që ta merë menja, kush e fitona? Se cili aty e ka atë stilin e vetë ose botën e vetë, po është ma shumë qështje shije më nëjë, unë për veti që jam, jem midis Ilirit edhe Donaldit, po prap ma shumë jem për Ilirin, se Iliri më nëjë që është me kompletun, komplet si njëri, edhe si artist, po se vetë fakti që 30 vjetë, të rëthësa vjetë punën në Romë edhe i ka 4 shkollat baletit, plus është edhe maj matën pak,
ma i kulturun, nëse më thonë, thoj zë, që Donaldi nuk është, po... Ma i ri është, po edhe po. Për mu është, i diri është me kompletun, me nëjë që aje më rritën qmimin. Donaldi edhe u penalizu pak, po. Donaldi t'ja dhanë 100 mjërshin bold, me gjithat reklam që ja bonë e murë 100 mjërshin. Po, dhe bold, qashtu. Shumë ka që s'japin ma shumë. Ko del Donaldi, qara pa ma shqitën rrugë, kom i hecë në regullë. Fom ka bo sa duzhë. Ai ka pas, po qëta shka bo shumë. Ka pas fom, bashkë me mon e vetë, unë i njësh para 4.10. Po, jem shumë djemë mirë dhe Romeo Donaldi. Po që po thunë një kiks me buatë, se shumë o me nejtë, 100 dit. Normale. Asha zoti po. Njëri gabon edhe vetë fakt e ty që im shelen, du ma thonë, bosh më në tonë, edhe parë shqit di shka është të pamurë. Edhe harën që jenë kamerat, ti tanë kohën, ke hek me orë dhe qëtu ku je, për që të fomë me fitu, ti shkon atynë edhe që është pi gjumit me nënë që sa të të kopë kamera, se këtë janë qatë jetë më ledhën, e ti e që të vizhë vetë të kuzhina, është të ngishtë në hukë, ty të kopin. A për kuptonë, po. E manet të kur derbi aty, së batë, jolla, po foto me filtera, me s'filtera, i pon, keq është po do. E mërë një artiste, shkom pasi ka arru se mikrofona du të minalu, hitë boj, ja ka putë edhe porë, edhe... A po, a? O, dalë, po. O, dhe... Ka pojnë për tale. E, mërë e fifi, të kom thonë mërë e fifi. Ja, mërë e fifi. Më smangot, fifi. Më smangot. Ska gjemi, me. Ew. Këmë mirë që këtë qenë, nuk unë eksperiencë interesante, po pësaj, edhe komës... Unë e me thonë drejtër edhe u gëzova shumë, po se Fifin e kom shoqë edhe tri tekstet kongëmi ka bo Fifi, me Fifin këna ponu 2 vjetën të Tiranë, gjdo ja, parë se mi marë atë famën e madhe që e ka marë, është një qikë shumë e mirë, është edhe veçantë edhe është artiste me plëtë kuptimin e fjallës. Njërës të folin gjithë shka, njërës si kanë po kështu një kod gjotë para kamerave, edhe... Po na robota si emri, na jena njerëz, edhe na jemi njerëz, edhe na gabojmë, edhe na nëzemë, edhe na i dhënojmë. Ajo është artiste, hargjohet artisti të shkru tekst, të bovi melodike, të knu. Apo këpëton? Qërë, artista të dhe pak ma të dhezën se njerëz nërmalë. Edhe qashtu, edhe manet, të e niti të full dikush, edhe aty të provokojnë. Po, qashtu, nërmalë, se të njenë hi të ke fundit për... se ajo është 100 mjërë shërë si kur bletë, ajo është si kur peshkin që e zanë, mësynë, nimi peshqe, po ndikush e hanë, po kuptanë edhe e herë hupin atë sensin e lojës edhe e harrojnë vetën. Qashtu, shpresej që fomë kanë me burë shumë, dolin për aty të krejtë mirë, edhe dikush kush dhe që i fitonë, shola i hargjën me të shnësh, që i thujnë. A keni bo në herë në i... pun ilegale diçka gjatë jetës ty, qa keni bo diçka që... Ilegale? Ilegale. Ilegale. Në ashtë da me pinë e në esan ilegale, se me punu ilegale në esan ja. Jo. Ja. Në e se monin men që keni bo në erë gjatë jetës ty diçka që ka qenë ilegale, për shemëll. Ja. Ilegale. Anaj paso shfalca, anaj... Ja. Ja, e shumë kom paso Shqipnis, kom leje që ndrim Kanadës, dytë e kena. Kanadës, a? Po, po, po. A keni nejtë? Po, i kena me patent... Toronto apo... Toronto, Mississauga? Janë Toronto. Vështë Toronto, po. Po, i kena me patent kanadez, bile motorin në e kumë le atje, e kumë tablat kanadez, kjo e kumë kjerrin. Dhe më shkojmë shpesh vimi, kena dhe shushin atje. Super, kjo i shiko, kjo më kanot Amerika atje. Po, offer. Oshtë aj kufini atje. Niagara Falls. Niagara Falls. Niagara Falls atje që dilëshim me kërë këgja kontrolojnë, këgja është i shtrëngushëm. Se... Që aty ju falenderoj që kini gjithë ku me orë këtu, edhe që ashtu bashkë qyshini djemë të mirë, që ashtu e bonët edhe shohën këtu. Vi kam falim njerës. Derit e vete e robe, e rjona. Edhe na ju përshëndesim me një kong hapisyte zeza, shumë është kong e mirë, me një verzem pak më ndryshe, po që unë adhone me piano edhe me frosina muin që e kemi këtu gjdo javë, një kanktore shumë e talentume. Shumë e mirë, po dhe ojë sukses e sezonin, e kom pa edhe në emisionet e galunë, shumë e mirë, edhe bendin e ki perfekt edhe herë, në krye me të madhin Babukër, ku mbo muzik, është një ndër muzikantët e parë që edhe më ka jop bështetje, në Ulqinkin a bo muzik, ja 50 natë, natë për natë muzik, unë jem koni atë 18-19 vjeqe, kështu që Babuka falimderit shumë. Na ju mirëpresim prap. Ju mirëpresim, bravo. Ju mirëpresim prap, faleminderit shumë që keni ardhë, edhe shihemi së shpejti. Shihemi së shpejti. Me gjërat të reja. Shumë faleminderit. Shihemi javën tjetër, vetëm edhe një epizod, mandi e kemi janorin pushim, po tash eftojmë frësina mujen, qëfar cike, qëfar talent të gjëna e Gilonit. E ka mujtë me kone Gjakovës.
Natën e mirë, shihemi javën tjetër. Tashin Agoti.